Policia e shtetit merr në mbrojtje kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe deputetën Voltan Ademi pas kërkesës së prokurorisë. Vet Lulzim Basha në një dalje për mediat konfirmoi se ka marrë kërcënime nga një prej personave më të njohur të botës së krimit, Emiliano Shullazi, ndërkohë mësohet se edhe deputetja Partisë Demokratike Voltan Ademi denoncoi në prokurori një mesazh kërcënues në adresë të kryetarit Basha. Pak ditë më parë Edi Rama ka hedhur hapin tjetër, duke frymzuar një bandit si Emiliano Shullazi, i cili rrethohet gjithë ditën nga favore qeveritare që të kërcënoj sërish opozitën, konkretisht mua si kryetar i Partisë Demokratike. Basha u shpreh se kryeministri Rama nëpërmjet kërcënimeve dhe presioneve kërkon të shmanget përgjegjësive për mënyrën se si e ka katandisur vendin. Është qartë se Edi Rama në aleancën me krimin po mundot të instaloj regjimin e heshtjes, të mbys kritikën dhe kundërshtimin, të ndal fjalën e lirë. Edi Rama nuk po kupton se skema ti është dështake. Është skema e një furracaku të dëshpëruar i cili pasi ka zhytur vendin në krizë e pasi ka themeluar një normë të përbindshme korrupsioni në çdo zyrë publike, kërkon që përmes inkriminimit dhe lidhjeve me krimin të mbajë mbyllur fjalën e lirë, tenton të heshtë opozitën. E vetëm ja shpresë sot për ta nxjerrë vendin nga ky tunel i errët ku e ka futur Edi Rama. Kryedemokrati shtoi gjithashtu se pavarësisht kërcënimeve për të mbyllur gojën opozitës, për asnjë moment nuk do të ndalen para fakteve denoncuese që lidhin sipas Bashës qeverinë me botën e krimit. Partia Demokratike nuk ka patur asnjë ditë të saj takim me frikën. Dhe nuk do të ketë kurr një takim të tillë. Do të zhvillojmë betejën tonë me lidhjet kriminale dhe do të çojmë përpara dekriminalizimin e qeverisjes, politikës dhe sferës publike në tërsi. Më herët zyra e kryeministrisë njoftoi se ka ndërmarrë dy kallëzime penale për shpifje ndaj deputetëve Edi Paloka dhe Erben Ristanit.